Në një njoftim zyrtar, policia e Durrësit ka bërë me dije se në datën 30/6/2019, rreth orës 8:55 në Katun Suk, Durrës, shtetasi Ramiz Bakalaçi, 53 vjeç, banues në Katun Suk, është futur me armë zjarri në qendrën e votimit numër 15/21 dhe pasi ka kërcënuar komisionerët, ka marrë kutinë e votimit duke nxjerrë jashtë ambienteve të qendrës së votimit dhe ka hedhur materialet zgjedhore. Reagimi në kohë i policisë ka bërë të mundur kapjen e këtij personi. Incidentin e ka treguar edhe një nga komisionerët e pranishëm në qendrën e votimit. Një fshatar jon erdhi radhën e parë, kishte fi, na ofendoi, na kërcënoi. Erdhi për radhë dytë, erdhi me armë në dorë. Na kërcënoi prapë, na mori fletën e votimit me gjithë listën e zgjedhësve dhe dul për jashtë. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka sqaruar arsyen pse ka ndodhur ky episod, duke saksuar se ai ka shkuar në vendngjarje. Njëherësh ai është ndalur edhe në ushtrimin e dhunës ndaj një minoreni gjatë paraditës së sotme, duke vlerësuar si një akt të patolerueshëm. Ne jemi përpjekur të marrim informacion që ka ndodhur Katun Suks. Unë orën 12:30 jam kthyer nga Katun Suksi përpara se të ndodhte ky incident, ka ndodhur një incident tjetër, që administratori i komunës ka goditur një fëmijë të vogël dhe kjo e ka nxjerrur shumë situatën në Katun Suks dhe njëkohësisht për rastin që thoni ju, nga informacionet që kemi ne, ka të bëjë me faktin që më parë i kishin dhunuar nipin. Zotërisë që ka shkuar ka për incidentin, kishte marrë informacion që i kanë dhunuar nipin. Ky është informacioni që kemi ne, sikurse kemi informacion të plot për dhunën që ka bër administratori i komunës Katuni 3, ka shi një fëmijë të vogël. Ndërkohë, në të gjithë bashkinë Durrës, procesi votimeve vijon të kryhet normalisht.